Одних писовиті, одних не виті, а одних Або культуєш, що буду не сам. Po që shikimi do informata, no? Në këtë gjithë, ndohët nga i të zharë. Se që shpedin që i ka shimë, pas më njëtë njërë që tukë të shkolla këtë, a kënë zharë kështë e kiqë e dhe një që më ndohët, a? A unë me një që të shkolla. E a ditë ku ka njëme 7 prill, jenë kënë 4 oficira, edhe një gjipë, edhe një kombi tjetër kënë masa tyre. Ky sokollë 5 veti, pa kemi kallë në halë. Se tu ka pas shkije, gjaurra ka pas mënda. E që aty në borë shkollës e kemi ikë për me lirua borën e shkollës. Që aty në borë shkollës e ka një kallës. E kemi pete shpia e Rakipit, pete shpia Lirit Sepetinit, të ato shpia tjera, të për mi shpit lës marrem, pe aty kemi gjujtë me asi topa që kemi pas në me ato sandet tane. E në borë shkollës e ka një djegër. Atyre piskama e shkojshin si me palë magare i ku, se ku e kemi put pe për mi shpit lës marrem, atyre me atë mërtojnë tanë që kemi pas, që garanë klasë. A ke pa atë vandin? Në zëcin e lëshon. Aty veç që më pashku piskama se e ndjek sukur atë kinxin. Sukur kinxin gje e pjekis. Qashtu e në kon djek ato mranda.